Zhvendosemi nga Shkodra, shkojmë në Korçë për të parë se si ka nisur ky mëngjes Bajrami atje, falja e namazit dhe mesazhet e përcjella nga përfaqësues të komunitetit musliman në qytetin e Korçës. Xhensil Shkëmbi është në të lidhje të drejtë për drejtë. Xhensil, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Esmeralda, mirëmëngjes nga sheshi i xhamis Ilias Bej Miraori në Korçë, aty ku në fakt këtë mëngjes ka nisur festa e Fiter Bajramit dhe me qindra kanë qenë besimtarët musliman të cilët kanë qenë janë besimtarët të devotshëm të cilët kanë falur namazin, është pikërisht namazi një nga faljet më të rëndësishme të paktën sipas librit të shenjtë të Kuranit, një namaz në fakt dhe një falje e cila kërkon të nxit besimtarët musliman që dalin për të falur këtë falje, jo vetëm por bashkë me gratë dhe fëmijët e tyre sipas islamit dhe vargjeve kuranore që gjithë familja në fakt jetë pjesë e familjes islame. Pikërisht festa e Fiter Bajramit mbahet më një herë pas 30 ditëve argjërim nga besimtarët musliman, ndërkohë që ka qenë ceremonia e faljes e drejtuar nga myftiu i xhamisë Ilias Bej Miraori të Korçës, zoti Ledjan Cikalleshi, ai në fakt i cili ka uruar gjithë besimtarët musliman, por jo vetëm, për harmoni fetare. Kjo ka qenë fjala e tij e parë fakt, harmonia fetare, por po ashtu edhe për lëmosha e për ndihmë ndaj të rvarfërve dhe nevojtarëve. Pikërisht për sa i përket faljes dhe nevojtarëve, faljes, lëmoshave, është pikërisht në fakt një nga ritualet e Fiter Bajramit, është zekati i fidrit, pikërisht ajo fakt rituali detyruar për besimtarët musliman sipas librit të shenjtë të Kuranit, të cilët menjëherë një ditë apo dy ditë përpara festës së Fiter Bajramit, para se kjo festë të vijë, duhet në fakt që të shpërndajnë lëmosha, ndihma për të varfrit, për nevojtarët. Ajo në fakt në sipas Kuranit është edhe specifikuar, duhet që të paktën minimumi të jetë 3 kg dhe me produkte të shumëllojshme në këtë lloj forme sipas Kuranit, të gjitha familjet edhe ata nevojtarë, por jo vetëm, të bëhen pjesë bashkë e festës së Fiter Bajramit. Janë disa rituale në fakt të cilat si për Fiter Bajram, siç është larja e trupit, besimtarët musliman veshin rrobat më të bukura dhe stolit më të bukura që ata kanë në për të gëzuar kështu në fakt edhe për të nderuar Allahun sipas tyre, ndërkohë që menjëherë përpara në fakt se ata të falin namazin, ashtu siç bën ditën e sotme, e kanë për detyrim për të ngrënë një hurm, pra çdo familjar i familjes islame duhet në fakt që të hajë një hurm përpara faljes së namazit. Por po ashtu edhe gatimet janë pjesë e kësaj feste. Në asnjë tavolinë për sa i përket familjeve muslimane, atyre islame nuk duhet të mungojnë ëmbëlsirat. Kryesisht është revania, është baklavaja, por po ashtu siç e thash edhe më parë, është edhe hurma. Kjo në fakt është, le të themi, një pasqyrim i thjeshtë i asaj që ka ndodhur në Korçë në festën e Fiter Bajramit, ndërkohë që ditën e sotme në fakt edhe myftiu i Korçës Ledjan Cikalleshi është duke mbajtur edhe pritjen zyrtare të qoftë edhe të politikanëve, të cilët me siguri do të jenë të shumtë, por po ashtu edhe njerëzve, personaliteteve të njohur të Korçës, të juglindjes, të cilët kanë vendosur për takuar myftiu, por po ashtu edhe përfaqësues të trupit islam, trupit musliman të myftinisë së Korçës. E kuptoj. Mirë, Xhensil, të falenderoj për këtë informacion të detajuar nga Korçë.